Moti vjen tek ju nga uji Tamara. Përshëndetje shikues të Report TV, jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e motit për këtë fundjavë. Sipas meteorit, territori shqiptar gjatë pjesës së parë të ditës do të paraqitet në dominimin e kthjellimeve, por dhe vranësira të lehta, kryesisht në zonat malore. Ndërsa gjatë pjesës së dytë të ditës do të kemi zhvillim të vranësirave, duke si edhe rreshje shiu, kryesisht në zonat jugore, juglindore. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 8 gradë Celsius deri në 25 gradë Celsius. Era do të fërmë mesatare me shpejtësi 35 km për orë, kryesisht nga drejtimi verior veri perëndimor. Ndërsa në brizgjet detare do të krijohet dallgëzim 2 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas meteorit, territori shqiptar do të jetë në ndikimin e vranësirave të dendura, të cilat do të sjellin rreshje shiu në të gjithë vendin. Më të dukshme rreshjet e shiu do të jenë në zonat veriore si dhe ato malore, ku her pas here do të kemi dhe shfaqje të vranësirave në formë rreveshi. Pritet që në orët e pasdites dhe mbrëmjes të kemi përmirësim të kushteve atmosferike, ndërsa zonat malore do të ngjeten me rreshje dobore. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por do të pësojnë rënje në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 6 gradë Celsius deri në 16 gradë Celsius. Era do të fërmë mesatare me shpejtësi 50 km për orë, kryesisht nga drejtimi veri lindor, ndërsa në brizgjet detare do të krijohet dallgëzim 4 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Sipas meteorit, Europa juglindore do të paraqitet me vranësira duke si edhe rreshje shiu në formë rreveshi. Gjithashtu me vranësira dhe rreshje dobore do të kemi Europën lindore. Ndryshe do të jetë situata në Europën veriore dhe atë qendrore, ku do të kemi masa ajrore të qëndrueshme duke sjell dominim të kthjellimeve. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe miru dëgjofshëm. Moti, erdhi tek ju nga uji Tamara.